Po, dhe se, po do të merren tu andaj shikoj. Ka përshtyje që ju ka munguar studio jo, politikut. Po, nuk është në kor kur ti. Jo, se ti nga 10 intervista në ditë, ashtu. Po, po nuk është atë problemi është që po ky është marr, kjo është mirë. Nëse marr mendimin, nëse marr mendimin me ardh këtu, atëherë publiku meriton me dëgju. Po, është duke dëgjuar, është duke dëgjuar. Është duke dëgjuar. Shumica bëvakim shojnë për ato që foli, po është edhe një pakicë që kanë dëshirë më shumë vëmendje më më dëgju. Po, e vërtetë është, po. Tash, po, besoj të kanë dëgjuar, kanë tani leti leti ballavaçet. Po, demokracia. Të kanë dëgjuar sot në 10 intervista që i ke dhënë gjatë ditës për mediumet në Serbi, në Shqipëri dhe gjithë apo tjera. Tash, po, ku në mbrojtjet e drejtës tonë nëse son me thon ato çka po do. Ato që spatëm nevojë për ndërhyrjen tonë tani. Spatëm nevojë. Konsekvencë ministri i kulturës, dushmë pas pa kulturë. A kulturë është lidhuna? A tu të lidhuna jo? Po, për pak se se. Çe me kon të moni policis, po desh ka me kon policia, po. Çe mikrofoni, mikrofoni për çovapun. Edhe këto janë koncepte idiote të mesjetë, o zoti Spahiu. Matoshi. Absolutisht. Matoshi. Po, ka ndalim pak. Kjo kultura. Po, s'ka nevojë për ndërhyrje tani. Çollak. Hajde flasim pak për një çështje që është aktuale që e keti në sfond aty. Ura, ka 2 muaj që po flitet për urën. Çka u bë me urën? Çka po bë me urën? Pse